Në gusht të vitit të kaluar qëndroj për 2 javë në një nga dhomat më të mira të këtij hoteli. 16 vjeçari nga Reshtani Suharekës me inicialet DK i shfrytëzoi të gjitha të mirat e këtij vendi në Prizren dhe në fund iku pa paguar as edhe një cent. Veç shpenzimeve të qëndrimit në hotel që i kushtuan 900 euro, i mitur i pronarit ja kërkoi si ndihmë edhe 700 euro të tjera. Ai zotëria ka hëngër pica, ato pica të shtrenjta, jo të thjeshta, edhe ai hajke picat, ne i paguishim. Edhe mas picave, atëherë u dëshkë me i çu vërë të bulla të ftofta për me shpërlagojnë se i jetë ke kesh edhe na paguaj. Ai ha na paguaj. Gjona i tregon se pas largimit të tij nga hoteli kuptuan se 16 vjeçari kishte 3 telefona me vete dhe nga ta i dërgonte mesazhe pronarit kinse po u shkruan daja, halla e nëna e triut. Ka shumë mesazh se kam dajen polic vjen daja me datën 27, sa është në pushim, vjen edhe e paguën paret, edhe dëborgjit që i ka marrë, edhe dhomën. Policisë ju deshën 4 muaj që ta gjenin e arrestonin të dyshuarin. Si pas ti në deklarim, ai ka qenë në Maltezi, do të gjatë kësaj periudhe kohore ka qëndru në Maltezi. Të dyshuarit i është caktuar masa ndalimit për 48 orë.